Fitimi nga lojrat e thjeshta, sekretet e suksesit. Hyrja në botën e fitimit të parave përmes lojrave të thjeshta është një mundësi emocionuese për shumë njerëz. Me zhvillimin e teknologjisë, tani është më e lehtë se kur të marrësh pjesë në aktivitete që ofrojnë jo vetëm argëtim, por edhe mundësinë për të fituar parashtesë. Kjo bën që lojrat online të jenë një zgjidhje popullore për ata që kërkojnë të kombinojnë pasionin e tyre për lojrat në mundësinë e fitimit të parave. Zbulimi i platformave më të mira për të luajtur dhe fituar para është kyç në këtë proces. Ka shumë faqe dhe aplikacione që ofrojnë lojra të ndryshme, por jo të gjitha janë të besueshme ose ofrojnë shpërblime monetare të vërteta. Kërkimi dhe leximi i komenteve nga përdoruesit mund të ndihmojë në identifikimin e platformave më të mira që garantojnë një përvojë të sigurt dhe të fitimshme. Për të identifikuar lojrat që ofrojnë shpërblime të vërteta monetare, është e rëndësishme të kuptosh se si funksionojnë sistemet e tyre të shpërblimeve. Lojrat që premtojnë fitime të larta pa përpjekje të madhe zakonisht janë të dyshimta. Prandaj, është e rëndësishme të fokusohesh në lojrat që kërkojnë një pasoj aftësie ose strategjie dhe ofrojnë shpërblime realiste. Krijimi i një strategjie fituese për lojrat e ndryshme online mund të rrisë ndjeshëm shanset për të fituar. Kjo përfshin njohjen e rregullave të lojës, praktikën e rregullt dhe përdorimin e taktikave të ndryshme për të maksimizuar fitimet. Për më tepër, është e rëndësishme të mësosh nga gabimet dhe të përshtatesh strategjinë tënde siç është e nevojshme. Rëndësia e menaxhimit të kohës dhe vendosja e objektivave financiare është jetike në këtë udhëtim. Vendosja e kufive të qartë për sa kohë dhe sa para je i gatshëm të investosh është thelbësore për të shmangur varësinë nga lojrat dhe për të siguruar që aktiviteti të mbetet i shëndetshëm dhe produktiv. Një element kyç për të maksimizuar fitimet në lojrat online është të kuptosh plotësisht sistemet e shpërblimeve që ofrojnë. Kjo nënkupton të jesh i informuar për çdo mundësi bonusi, si dhe kushtet për t'i marrë ato. Përdorimi i zgjuar i këtyre bonuseve mund të ndikojë ndjeshëm në totalin e fitimeve. Mësimet nga lojtarët e suksesshëm mund të ofrojnë një perspektivë të vlefshme për atë se si të rritësh fitimet. Ato zakonisht ndajnë strategjitë e tyre përmes forumeve ose rrjeteve sociale, duke treguar se si kanë arritur të konvertojnë lojën në një burim të ardhurash. Në botën e lojrave online, është thelbësore të dish si të identifikosh dhe të shmangësh mashtrimet. Duke qenë i kujdesshëm dhe duke bërë kërkime për çdo platformë, mund të mbrosh fitimet e tua dhe të sigurosh një përvojë loje të sigurt. Për të rritur fitimet përmes lojrave të thjeshta, përdorimi i aftësive specifike mund të jetë vendimtar. Kjo përfshin zgjedhjen e lojrave që korrespondojnë me aftësitë tua natyrore ose të mësuara, duke të lejuar të spikasësh dhe të fitosh më shumë. Lojrat me realitet të shtuar kanë hapur një fushë të re për të fituar para, duke kombinuar argëtimin virtual me botën reale. Këto lojra ofrojnë mundësi unike për të fituar duke eksploruar mjediset përreth nesh, duke shtuar një dimension të ri me konceptin e fitimit nga loja. Në botën e lojrave online, përdorimi i bonusëve dhe promocioneve ofron një mundësi të artë për të maksimizuar fitimet. Këto oferta janë si një trampolin që të nxisin drejt suksesit, duke të ofruar më shumë lojë për investimin tënd. Kjo kërkon zgjuarsi për të gjetur dhe shfrytëzuar më së miri çdo ofertë të disponueshme. Teknikat e menaxhimit të rrezikut janë thelbësore për të mbajtur fitimet në një nivel të sigurt. Nëpërmjet një qasjeje të matur dhe strategjike, mund të minimizosh humbjet dhe të ruash një bilanc pozitiv. Kjo përfshin njohjen e kohës së duhur për të ndaluar dhe të qeni të vetëdijshëm për gërmimet e mundshme që mund të ndikojnë në bilancin tënd. Konvertimi i pikëve të fituara në lojë në para të gatshme është një art në vetvete. Kjo kërkon një kuptim të mirë të sistemeve të vlerësimit dhe një njohje të mirë të platformave që ofrojnë këmbime të favorshme. Duke qenë strategjik, mund të maksimizosh vlerën e çdo pike që ke fituar. Të bëhesh një lojtar i rregullt ofron përfitime të mëdha, duke përfshirë shpërblime për lojalitetin tënd. Kjo jo vetëm që të ndihmon të ndërtosh një profit të fortë në platforma të caktuara, por gjithashtu të siguron qasje në oferta dhe bonuse ekskluzive që nuk janë të disponueshme për përdoruesit e rastësishëm. Përdorimi i rrjeteve sociale për të ndërtuar një komunitet rreth sukseseve të tua në lojë është një strategji e zgjuar. Kjo jo vetëm që të ndihmon të ndash përvojat dhe të mësosh nga të tjerët, por gjithashtu të rrit shanset për të gjetur partner të rinj lojë dhe të ndikosh në njerëzit që mund të ndjekin hapat e tu.
Marrja e pjesë në garat dhe turnet është një mënyrë e shkëlqyer për të rritur fitimet tuaja nga lojrat online. Konkurenca në këto evente sjell jo vetëm emocion dhe sfidë, por edhe mundësi për të fituar shpërblime të mëdha. Përgatitja e mirë dhe njohja e rregullave të lojës janë thelbësore për të qenë konkurues i suksesshëm. Për të mbajtur motivimin gjatë periudhave të gjata të lojës, është e rëndësishme të vendosësh objektiva të qarta dhe të realistë. Gjeni një ekuilibër midis kohës së luajtur dhe pushimit për të shmangur lodhjen dhe për të mbajtur një performancë të lartë. Celebrimi i fitoreve të vogla mund të ndihmojë në ruajtjen e një mendësie pozitive. Shpërdhimi i aplikacioneve dhe mjeteve teknologjike mund të përmirësojnë ndjeshëm performancën tuaj në lojë. Ato ofrojnë analiza të dobishme, këshilla për të përmirësuar strategjitë tuaja dhe ndonjëherë edhe mundësi për të studiuar aftësitë specifike të lojës. Kjo është një mënyrë e shkëlqyer për të qëndruar një hap përpara konkurrencës. Gjetja e balancës mes argëtimit dhe fitimit të parave përmes lojrave është kyçe për një përvojë të shëndetshme dhe të këndshme. Lojrat duhet të mbeten një burim argëtimi, edhe kur synimi është të fitohet prej tyre. Vendosni kufi të qartë të kohës dhe mos lejoni që përmbjetja e fitimeve të zbehet nga kënaqësia e lojës. Në përfundim, mësimet kyçe nga përvoja e fitimit të parave përmes lojrave përfshin rëndësinë e pjesëmarrjes në evente konkurruese, mbajtjen e motivimit, përdorimin e teknologjisë për të përmirësuar lojën, dhe gjetjen e një ekuilibri të shëndetshëm midis argëtimit dhe fitimit. Hapat e ardhshëm përfshin aplikimin e këtyre mësimeve për të maksimizuar fitimet tuaja duke u argëtuar.